për përgatitjet për zgjedhjet e 6 tetorit. Sinergjia fryma që është krijuar në Deg u vret edhe në tubimet që kanë qenë këtë ditë, po edhe në takimin sot. Mendoj se jemi plotësisht të përgatitur për këtë sfidë dhe siç e kemi thënë edhe më herë, jemi pretendent kryesor, ne mendojmë se do të fitojmë, por jemi ndër pretendentët kryesor për të fituar zgjedhjet e 6 tetorit. Është një kombinim me të vërtetë që është komplementar. Pra atë që si edhe Alianca edhe PSD-ja nuk janë në konkurencë në mes vete, pra e komplementojmë njëni tjetrin në Deg, në fushat të ndryshme për të cilat kemi punu, dhe tashmë jemi bërë gati edhe për tubimin e partë të cilin do të lajmëroj edhe zoti Haradinaj, pra jemi gati me kandidatë cilat do t'i dorëzojmë në 6 shtator, dhe me thonë kur është afati i fundit, i kemi përgatitur më thonë të gjitha gjanat, programi është gati, dhe tashmë po e themi që po hecim sigur drejt fitores. Faleminderit kryetar, shpen, e ndërruar me media, pra vërtet ishte një ndjenjë e mirë me qenë me kolegë tonë, me kryetarët e Degëve, dy partive, Parti Socialdemokratë dhe Aliancës për Armijën e Kosovës, me shtabet zgjedhore, edhe me e kriju e pra dhe njëherë atë vlerësimin që po jemi të gatshëm për zgjedhje, jemi të gatshëm për përgjithësi që na preshin këto ditë dhe njëkohësisht jemi fitues. Ku po tham jemi fitues, që siguroj që në organizimin ton, pra të përbashkët në koalicionin ton, janë fitues. Pra janë njerëz ngritur, janë njerëz profesionist, janë njerëz adedashës, janë ata që e kuptojnë kauzën në të cilën ose situatën që ndodhet Kosova, mbrojtjen jo vetëm të tërësisë territoriale të Kosovës, por edhe të gjitha atributeve të shtetit tonë, e cilat me shumë sakrificë janë arritë, edhe do të dimë pra me ecë matutjen dhe tyrat që na preshin pas fitores së zgjedhje. Me 7 shtatorë në Prishtinë, pra ne e nisim së bashku ofertën tonë për qytetarët e vendit, e do të kemi një takim për bashkët, aty do të paraqesim edhe vizionin tonë qeverisës, por edhe kandidatët pra listën, kandidatët dhe porosi tona që kemë për shqiptare. Ty farëndirit me dhja. Po, po. Zotja Rednja, në gjukata kushtetuse me sa e di sot, gjukatë të një përgjigje një dhur me definimin e kompetencave të tyre? Nëse mui me ndalë të nëse ka rrëth teme, si falem pra rrëth zhjere, rrëksa, ka di kusht diska, e pasaj dhe të pejnë ato. A do të përshkin edhe kandidatës e vjanë në hëgjime ose kanë vidur a ka grupën të të njësën për këpëtet? Do të respektohen ligjet e Kosovës, pra është si para shef ligjin e nuk bojmë për jashtim. Kemi një kod etik, mirë po të drejta që nuk e andalon ligjit i kujt, e kemë pamur që nëmi andalu në esë subjekte e politike. Pra, atë që para shef ligjit, nëse ligjit e andalon një kujt me zhjerë ose me u zhjerë, ne funksionojmë bashkë ligjeve në Kosovë. Ligjit e Kosovës duhet me avancu edhe ma shumë, pra që me qarqu e të situata. Pa të. Po, të dhe e dina, të dhe në shkuni, po këmë që e zotë besimi për një komisione e tjera. Zotë e zotë i Musava ka që jo, zotë i pasohet dhe pra po për jo. Kanë për shtu më thasë? Për në korupcion, cilë e pas të po një përë. Si që e... Tani, ne po punojmë me i fitu zhjede edhe përfaqëm një koncept që verishe stash nuk është koha e oferta të tila për qëfarë përndohin, pa nuk është për të më regull qasja e tila. Dhe të korupcioni është prezent që 20 vjetë edhe pak e pak kuptim kur fillo fushata me dalë në oferta të tila. Pra, s'ma ka ndalë kush në 20 vjetë e funit me i krytë dëtyra tona në luftën kundër korupcioni. A po koalicioni një e në sondazh fundi edhe e në të kushtë që të tjene rezultate? E para partia Socialdemokrate nuk do të anë nënshkruj kodin e që e ka paraqit PDK-ja, jo pëse nuk pajtohemi me përmbajtjen që të nënshkruaj një kod të tjilë, por mendojmë se PDK-ja nuk është kur farë pozite me caktu standarde për dikën për korupcion dhe për luft. Në që se e kanë me seriosisht dhe ta vazhdojnë vetë, kanë shumë kohë për mu të regu për këtë damet që ju mbo Kosovës në këtë kohë. Pra ndaj, ne i përmbami kodeve tona,
kodet të cilat i kemi respektu edhe në aspektin e pastërtisë dhe luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në përgjithësi. Sa i përket sondazheve, unë mendoj që pak edhe janë stër për dorë, janë banalizu, natyrisht ne kemi sondazhet tona të cilat i përdorim për të bërë strategjinë më të mirë, për të pasë ku qëndrojë më mirë, për të mobilizuar votuesit tonë, por në përgjithësi unë mendoj se do të ketë një vërshim të numrave sepse nuk ka një standard etik të këtyre sondazheve. Për shembull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, së paku kompanitë cilat publikojnë merren vesh që ka një kod etik se si publikohen sondazhet. Keni në Greqi ku janë të ndaluara publikimet e sondazheve në fushat zgjedhore për të mos ndikuar te votuesit. Pra, ne fokusohemi te sondazhi më i mirë, ai është i qytetarëve me tubime dhe me ndjekje të përkrahjes dhe votës, ne ja ofrojmë qytetarëve atë që kemi për të ofruar dhe sigurohemi që me 6 tetor ata votues tonë të dalin dhe të votojnë. Dhe po e them sot, nga këto takime që i kemi pas, mendoj se e kemi mobilizimin më të madh të strukturave nga secili pretendent parti koalicion tjetër dhe besoj që kjo është rruga jone sigurt drejt fitores. Faleminderit shumë kryetar. Do të thotë, e tha kryetari, ne vërtet jemi aktiv pranë matit të opinionit publik në vazhdimshi. Kemi dhënë disa herë pikpamjet tona, edhe ta shohim se ku qëndrojmë. Fatmirësisht, lajmet janë të mira për koalicionin e afërt për SHD, është lajmi i mirë. Megjithatë, tani të paraqesim numra, po mendojmë se nuk na takon ne me hyrë në një gardë tillë numra, sepse është e pamundshme e mujt i konë në numra, se pas gjithë po japim lajme që po dojnë vetë njerëzit. Po, fatmirësisht jemi në pozitë qëndrushme. Sa i përket kompetencave, unë se kam dëgjuar ende vendimin, ne nuk kërkojmë kompetenca, asë unë asë qeveria që ka dhënë dorëheqje, ne kemi kërkuar zgjedhje, edhe kemi kërku që mandati me u kryu sovranit, pra vendimi sovranit që për fat ka ndohë, por Kosova nuk guxon me ndetë asë një minut në vakum qeverisës, sepse shteti nuk guxon me egzistu në vakum qeverisës. Edhe për këtë arsi, unë atëheri kom drejtu e gjykatës kushtetuese, jo për hatët kësaj qeverie e timi, që i kom dëgju plot spekulime kësaj kohë, për fatë mirë ka ndodhë ajo që kam kërku në rrasin e dorëheqë që vendimi me ju këtë qytetarët që të shkojmë gjithë, kështu për ndodhë, njërë po vendin nuk u zonë në mbetë në vakonë qeverisës, janë disa dëtyra qeverise që kanë bojnë me kujtestarit jetës, pa të dëtyra rëzikohet vendin, unë s'kam guxu me dezertu. Pra, kam do në dorëheqje në bazë kushtetutës, në bazë ligjeve tona, po jo dezertim, jo me rëllë vendin pa për kujdesje në këtë temë që bojnë jetën, sepse ashtu bëj dhe vepër penale. Pra nëse e do vendin vakum, qeverisës bëj vepër penale. Pra se ndërshkohësh jo vesh për veprimin e gabuar, por edhe për mos veprim. Edhe tani do ta analizojmë atë që ka të gjetur e vendimit, nëse se ende si kanë pa, edhe me siguri se do ta deklarojmë në qendrën bashkëshet. Dy ose etapë që përën të kërëmë se ju vinë pas për paritëm pas dhe vërë, ka një të këllë dhe vendurë, ka të njëmë të atëllë e prasërën ma. Besoj se kur dalim parët, ne do t'ju japim ofertat të tjerve dhe mund t'i pysni ata. Faleminderit shumë, Melia, faleminderit shumë.